doli dodo nga dhoma dhe nuk e di nëse ajo ka vënë re apo jo, por në qafën e saj ishte një shenjë shumë e madhe. Qova mëngjes, edhe po është një shenjë qofë, kështu që kesh të menu, më që mbo si Stevie edhe ne jakëm njësë me pi tindza dhe s'po moj me në kuqë. Ja, kani bravën për mu, brava. Bravo. Ha. Me sa do? Ha. Pjeshke. Pjeshke, si që vet. Shekshu. Ose bjerë një gorë, ma bjerë një gorë. Shui merë, si që. Ma bjerë edhe një gorë. Kënë atë gorë dhe gjatë? Një tjetër ditë në punë, një tjetër ditë për të menaxhuar lokalin. Por si ja? Ju boftë mirë. Asi që ju lutem. Një makjato me qumë është tëftot, oj, një makjato tëftot edhe një ujë. Të haros, nuk bëj makjato në të haros. Jo, Gashi, Gashi ka përësi, të i këtje. O, Steve. Më shtu këtë janë një. O, Steve, një makjato me... Po, s'kam për të bëjshë makjato të haros. Jam i zënë, për lajenë. O, Steve, ku janë frutat? Olin, ku janë frutat? Nuk e kuptoj pse vazhdoj të gjë, jam i tim. Lendi. Po se të soli e tim punë e vetë? Që punë kanë të një më ata? Prisni. E në jesë për e këtë, në jesë të vendi, prapë të vendi. Jo, nuk do prisni. Ma zhoni punë, e në pak. Kujtë jere pritëse, po budalepse mi. Pas të këzëse si gjojë. O, Gjojë, do pish prapë? Unë do të kila borë. Merë, Krisi? E, po njani për mu, a mu përni për shumë? Që do? Stop. Po mu sprini pra. E mirë kështë? Ta mom një, se e jeni në orarë punës. O, Lindi, më shef gjem uniform ti, mu ka marrë për qef sot. Kjatë për qef? Nga në tjetë. Kjatë për qef? Po shkuala, dil mere tequilën, shkuam plash edhe ai për çep. Pikërisht, mere tequilën, s'kemi tequila. S'ke tequila, po mirë çfarë të duash, mendo një gjë, çfarë do të pije alkoolik edhe ikte plazhi, bëj çep. Jam mësuar me 1 2 3 tap këto, por në orarin tim jo. Çfarë të bën? Ore Krisi na mashtron para syve, thotë që nuk e ka. Po merre ta më e prajte. Po më jani me. Ka pa dy me dy lekur. Oj, pse më çon të fuaj, pse më mprajsh. Unë mendoj të pim. O Stevi, e kam seriozisht Stevi. O Lindi, nuk do me pi, mos pi apo. Po mos pi pra. Unë enët i kam lart gjithë. Po jela enët. Po del pra thon, mos pi në oral punës, kaq po them domethënë. Që se do të pish, shko pi. E unë s'pi mos dale pa një sekond. Një sekond. Po pe një pak. Kam gjetur besimin. Jam në kët. Kam gjetur besimin. O Lindi, lër një skas. Ishim të gjithë. Ej, shoqë do pini të shtëpia. Jo në oral punës, jo punës. Kaq, kaq po ju them. Kaq për them të rrezikoj. Një sekond. Lindi ka shumë të drejtë. Socat pijem vetëm një. Tani do vëmë me gota. Po pra mirë. Socat marrum me sot. Mirë, mirë. Tani do pim si. Ej, hajde këtu. O, Joy. Joy. O, Joy. O, Joy. Për të mënë tu e kom se sa ta dish. Derde. Po der. A morë vesh? Sa kapi? Da kapish. Ju boft mirë. Menaxher si e? Si e kalon? Pse ngjësor? Këtu jam, yes, si gëzër. Nuk e, si e. Ju bëftë mirë, se përshof po knaxhën. Do dhe ju vini shot? Ato po diskutonim.
U thosha, u thosha shocat të shtëpisë, do të thonë jeni në orë punës, po ë sikur u del kënej, u del kënej, do të thonë. Hajde, hajde, okay. Moti zanaxhe. Jam shumë, shumë i mërzitur për Lindin. Pse për zhohet kjo? Atë po diskutona, atë po e diskutoja. Sa po diskutona për orar të punës më po. Po pra të po thonë në orar të punës po pin. Po pse po pin? Pra edhe unë se di. U futa brenda. Tu a marr prindem, thonë. Jo, nuk pi. Po pse ngrezon? Jo më ngrezon si jam nervozuar me ta, prandaj. Je nervozuar? Jam nervozuar. Po flet, po flet me mua po. Okay. S'ka nevojë ti të nervozohesh me mua. Nervozohu me ata. Po bën. Nuk i pi cigaren, por isha bërë fiks për një cigare. Po del edhe ti nga rruga si tjerët. Jo, ja nuk dal. Nuk dal. Prandaj po them po do i nxjerr këta. Këta që pin. Se m'ka ardhë në majtë fundës më kjo punë e pjesë. Kush është kamarier në këto? Gjoj. Po, qa do Gjoj brenda banak? E unë se di. O Gjoj, qa do brenda banak? Po, ndimoja... Kuj kishe vendin? Kuj kje vendin? Kuj kje vendin? Të vendin? Kërkoha ndim. E jashtë të që? Ataj, e në qëllo para. Para! Lindi, do e merri me shumë galat të punë, o? Jo. Po e merri me shumë galat, Lindi. Do e regulloj të punë, së shpejt. Shumë shpejt, shumë shpejt dhe regullet i shka. Lindi. Vështire kam të pranoj, por kishtë dalur qik situata nga kontroli. Por do e marrë prap. Nuk kam asë një lojt tendence për sabotuar sa do pak Lindin, por shofë se Steve i rëzjuar me këtë plan sot. Pse ja? A ka dalë nëjë faturën t'i posht? Qa faturën? Tu ka ndalë shumë? Ju kemi edhe një djallë një këtu. Qa është? Një djallë, po. Kryon muzikë, kryon bitët. Jo ma. Po, është shumë i talentuar. A da po? A është tu? Po, më thire. Ta thrasë me prezent. Po, më thire është. Po, është do? Alion. Alion, një moment, lutëm. Kyqëmi? Po. Alioni? Bala. Qa bërë, nga shkërë? Si e? Ilon? Mund t'ullesh. Emiliano më thiri dhe më prezentoj me Krisin edhe me sa guptova kishe një arsye që më thiri aty. Si e ti, nga shkërë? Përdo? Ilon? Hajdo? Mi? Unë mi? Mi e mi. Ti bo muzika, bëja? Po, po. Që me bita? Bite, po. Okej. Bëj dhe këngë kloda në i herë, po që bita më shumë. Aha, këshu DJ s'puna? Jo, DJ, jo. Këna i gjo këtu apo jo? Jo, këtu s'kam, po që më dhënë mund... Këna i venti? E, po, kam laptopi që se kam... Po, po, shumë mirë, shumë mirë. Shqipaj, bëjmë shumë. Më bëj një bit një ty. Mhm. Më bëj një bit. Po. Më dërgo diku, ta jep numërin e telefonit, më dërgo diku edhe... Shofim, nëse na përqenë dyve, po. E jetim më mandi. Me se guptova nga biseda, Kristi ishte një këngëtar i ri, edhe më ofroi që ti bëja një bit që të bashkëpunonin bashkë, domethënë. Më shumë, bien, edhe në të shkurion. Halo shmi, qa. Emiliano Arosh. Azjet. Qa. Me thëmë drejtëm, më bojt qevi, se kam shumë qef muzikën edhe të punoj me artista, kështu që është një mundësi shumë e mirë për karrierën time. Thret Emiliano, edhe thot, në me thonë, jam të thot me Balën, me atë këngëtarin që ka një hivit që ka hyjt të shi. O, e kam gjusë i e më këtë. E, shërti, shqiptar. Aha. Edhe tha, e kam shokun tim, tha, edhe i thash për ty, tha, që i e producent, tha, meresh me bitën, që ose keni qep me bo në gjo. U prezentova ma të, folëm, dhe me thonë. Aha. Edhe e lam që do bëj diçka, dhe me thonë, pra të, dhe dhe aqoj. Do kjo është diçka për këtë tipi? Po, t'i pëlqej pas taj. U, sa super. Mund bëmi bashkëpunim, e kupto? Duket super lajm për aspektin profesional të Alionit dhe duket si një progres në rrugën që e ka zgjedhur. Sa i marrë e më li? A jemi me, po më bjerë. Po dhe të marrë më li? A të marrë shtaj? Po më bjerë. Dhe producent, në shkejmë. Hajde. Producent, në jam. E, o, e, ku të bëshë një muzikë. Po, të pasaj, do ketë, dhe më thënë, në rrënë të parë, urime për këtë mundësi që të ka. Urime, zemë, urime. Inshallah të jakës mërë, të tjetës në barë, unë jetë si njëmë që siftere, në fakt, që gjallin. Pa dhe kesh panë për video? Pa, edhe përthoja, është rast që zdo të unë plak, në më thënë është nga të rastet që
të vjen edhe duhet me shfrytzu, pastaj duhet me shfrytzu sa më mirë që... Mirë quna, ju vazhdoni, se unë kam i bit për të bo, se nuk do bohet vetë. Po hidhe një sy projekteve të vjetra, se deri diku e kisha një koncept në kokë. Gjohë në mëngjes, dalë për jashtë, shof Lonin, jarë gjithandej. Buongiorno! Buongiorno! Ove? Ove zemën? Këtë gazon gjumi. Mm. Gjithë natë, gjithë jetë tam. Falë bon. Oh. A e bone, bitin? Po kam boca. Më kështë zënë gjumë misi për laptopit dhe nuk e mora vesh as kur kam fjet, as kur jam zhu, po diçka e kam bo. Perl! Perl! Që lë besa i mero, me shi besa i mirë është më, kam besim të këti, dhe bosh, taj dhe bosh lë shkem, Allah hajdi kim pomë shtaj, hajet, hajse në prejtë shefi i marë. Gjallë që ka. Alo? Alo, doktor, si kalove? Po? Jam aji tatani që erda para një jave që vendosta këmbën alqi. Amo, që am bëndi? Mirë, dojt... Mirë këtjene? Po, mirë, themi. Dojt i pysja a... Nesër do vish, nesër, në ora 10.11. 10.11? Do vish nesër, do bëjmë grafinë së që lamë, do flasë. Aha, okej, në rregull. Okej. Okej. Kështu. Okej, më pafshim. Hajde. Gjithmirë. E kishim lënë për grafi sot dhe isha deri diku nervoz, por që fola me doktorin dhe më tha që nuk e ke sot, e ke ditë tjetër dhe u prishën planet e ditës sotme. Ba. A shenë të këshim shku në kuatë? Sa fletë... Dëshim shku një ndërë në kuatë? Bo... Ha, mo, si ke kamë? Me zërë po prisë, ja, mo, por si më nesër... E më të durojsh? Kem duroj shtatë dishtë e një ditë, mu bonë si shqiptarit e shqiptarit e pretë 4 saatë, 4 ore pretë groshët zëjetë, se pretë 5 minuta... Stofet? Stofet? Ha, përkësim, qa boni sot, qa boni nesër? Të të ndajshë fri? Na, jo... Të thonë më t'i lamë vjetë. Shëndetje? Shëndetje, si e? Si e? Mirë? Mirë? Hajde, ullu. Ishte një ditë shumë mërzishme në punë, edhe s'kisha që atë bëjt, thash shkoj të atakoj shefin. Puna për jetë në gogja mirë. Kemi gogja punë, ka shumë levizje. Po. Ka patë shumë levizje kone në fundit. Tani jemi dhe nga fundi sezonit, por për seri ka levizje. Kërkërës, të të thojë, të mëndonë që mundohëni, jeni pak më vigilent, të mundohëmi të respektojmë ato klientët e fundit, punë ashtu si që duhet bërderi në funda. Korrekte.
jemi korrekt, domethënë mos ta neglizhojmë se kemi një çik në si vesë në këtë, që nga fundi e prishim, e kupton? Fiks. Kështu që nuk duhet të ndodhi kjo. Paktën, paktën këtu në Bumerang Beach Bar kjo nuk ndodh. Unë nuk e lejoj të ndodhi. E dim, shef, e dim. Na ke trajnu mirë. Gëzimi si është gëzimi? Gëzimi, nëse ka një takim me doktorin. Aha. Në qëse do e fut komplet në alqi, apo nuk do e fut, do me thona, apo do i largot operacionit. Do bëhet mirë? Do bëhet, besoj që do bëhet mirë. Po ka dhimbje? Ka dhimbje dhe shë? Ka. Ka dhimbje? Ka dhimbje, si dhe mos në adën rënkon do njerë. Rënkon? Do me thona, i dele dhe gjumë, i del nga dhimbjet. Po rënkon, mo rënkon në herë. Ja jep në ora 4 mëngjesit një, uff. Sonte më duke se do e fut në dush. Sot do e fut në dush? Po shiko, kapi, njëri ta kapi, tjetëri ti... Njëri të këmbët, pa. Do i marëm një karike, do e bëjmë tamam, dhe me thonë, okej? Mund të dhe të latë vetë, aty do jemi, aty do jemi. Po? Në fakt, kjo pjesë të lamësht nuk e kisha menduar. Por sa do më ketë mu gëzimi, ore, do e bëj si plumb do e bëj. Mirë gjithësje, hajtë se do kaloj, do të vizitoj po ashtu. Ke në pyetje? Jo, s'kam. Qo pra? Ishte kënaqësi. Menaxher, shihemi së shpejti. Vazhdo. Kush dhe lahet, sa më dhe kush dhe lahet? Jesë më frej. Gjë më frej. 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 Me? Frej. Oh. Që në cep fare. Më të në olin, olin. Ke cipi këtu, që të rikëtuar për këti. Më duhet lasha. Nëse të dëshëndroja edhe ca dit tjera këshu më besonit, do dilin gjithë nga shpia të flinin me tenda jashtë. Oh, fuck. Dë njëse qëtër ishtë? Okay, i morë bukseri cep. Po, i morë bukseri cep. Boxers. Që lo fërkom merë, laje merë. Më nduj krejen. Okay. Më shdo? Oh. Zimi! Jam mirë! E bërë? Mirë i ko! Ti marë? Mirë i ko! Indi ati ke krevatin! Indi ati e! Falimderi për vetë besimin! Gzimi po laj, ndërso unë përria pas derës për support moral. Gzimi vetëm fol, për qatë dush këtu mke. Nuk mbaj asë një përgjegjësi për pamjet që të shikonin vazhdime. Far bombe lësët, mërë vjesht në... E, po kujt i thua? Mjetë frëjim? Ojnë zjefët? Lishuat të aftin? A është i qik, ha? E, do këthejmë shpejt, dhe veç te. Sa të kërë? A, do këthejmë shpejt. Ku ishe? A, më thash më dohe se je ke e dyta. Je, o si për shkon? Shumë mirë. Je. Pa të kështë bëdhe një video kësho, do me thonë për YouTube. Si të lash me këmë në thyrë. Say. Only fools in love. But I can't help. Falling in love, not with you, not with you! Shiko, ju parlem rova. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Jamun, jamun! Ta marim vesh gjith, se ku është dhoma e gipsit. Kush do a marrë për vizit, ja. Dori fiksa e që kisha me nduar onë. Bravo, bravo, bravo! Mos më riafër, po të them, kash, po të them, kash! Kash, po të them!
Në orë, o si që ka bo pishina, ro. Ua, ta mëm, ke. O të mëm, pëse nuk nga këtu? Të bëj slide, ë? Bëj një slide. Hajde, hajde kebabi. Ah, mon. Hajde kebabi. Hajde për hajde. Edhe një parë. O, ma, da? Kujdes ti, kujdes. A, mon, do në bosh edhe ti për gips. A, mon. Hajde, mëm, opa. Op, op, op. Aaaaaah! Herdi dita e grafisë më në fund, sot është momenti i vërtetës. Djathës. Djathës. Futur t'i urgjente. Materis që patërisin t'lutem. Oh, fuck! Okay, we good. Fuck, s'ta po me. Edhe më kujtohë si kërta gëzimin. Po, fix atë që s'doja, më pak. Po shpresoja pa fund që të bënte, të shkonte si shkonte, vetëm të operacioni mos shkonte. Më e mirë ata, ideali ata është operacioni. Do më thënë, tha, këshu si është me altë që i tha, do më thënë qëndron, tha, është në vend, tha. Mi po ka një lëvizjet vogër, tha, 1-2 mm. Edhe... Tha, mund t'a lejme dhe kështu se është, mirë, po pas 10-15 vitë është sa mund t'i api probleme, tha, gjëna serioze, dhe më thënë, ejtje, qalime. Qalime, fix. Dhe dhe, si a vlenë, dhe më thënë, t'a lejsh tani, i rehat tani dhe t'bi me një pastaj mas 10 vitë, shtu që pëse se bona. Dori fix aje që kisha me nduar onë. Duhe bërë operacion. Si kisha mendua si është të shkonte deri në këtë pikë. Kujtë ja kisha marrë menja, o kur. Haj. Nga jo situata, shumë të shkonte deri në operacion. Wow. Pa ta thonë më sa mut? Hajde unë nga herë kotë. A, muloni. Më qaj bërë qumit, muloni. Ne e qove për thikë. Po më thonë që ta shina në gati për luft. Se t'gabi? Po, m'gabi në ftyrë. Iku kësi! Po për po. Plasë këto! Ha! Fituam! Yeah, bro! 3 swap! 3 swap!
Si Rambo dole prin bas. Gup, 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 gup. Isha vetëm në shtëpi, po lexoja dhe kapën veshët që u hap dera jashtë. Hyr. Oh. Si e gëzime? Mirë, si kalova? Më shërbis, më shërbis. Ku mund t'i lëtë fa? Vendosit të prapë. Lëtë? Po ka të arxove, o... Wow, nuk më besohet, dhe më thënë, kujt ti detyrohen për këtë loj surprize. Emiliano, pas ka sjellë gjëra. Hajrë, që ki sjellë aty? Që ndodhe më që? Se ka që rëndë t'i kësho? E tjilë, erdi situata, këtë unë... Në nëzitim e si për... ndodhi. Po që ndodhi konkretisht? Unë e pyeta pak këtë... Lindin, po Lindin u rezervua në shpjegime. Ishte një konfrontim mes me dhe Alionit, më thëmë, ishte një situatë agravuar si teme dhe në debatet si për, më thëmë, u kapëm edhe isha në një pozicion rrotullime dhe kapi këmba cash në tokë dhe vra gjithë pesha si për këmbës, më thëmë, dikut e kjo. Alioni të rasim, pjesë të tu, po. Ke pas urdhime, gjyre tila, shqetsime, si ja ke dalë dot? Dhime kam pasur me të ndrejtën mi, po kam pasur edhe qetsus që marë vazhdimish, po ato kanë këtë keshë që i pinë pasaj edhe ndije shumë slipit të t'japin gjumë. Po i tregoja Emilianos që më thanë doktorët se këmba është për operacion, mi po sikur nuk po binde me këtë mendimin. Gjese si nuk pëndoj se e për të ikësime. Nuk e mendoj kështu. Po pse ke këtë përshtypje? Pse mendon kështu? Po nuk e mendoj kështu. Se ndash besohen dash jo, po un kam qenë edhe atlet i vjetër. Oh? Po, në rinin time edhe kam qenë atlet, kërcim zgjati. Seriozisht? Po, kështu. Kam pas probleme të tilla. Jam gjendur edhe kolegëve të mi aty. Po. Duke dhënë ndihmën e parë. Më vjen keq që nuk u gjenda tek ty, por që... Ja, një gjëra që... Gjëra që ndodhin, keq që në vendin e gabuar, në kohën e gabuar. Po, atlet i vjetër. Edhe në mendimet e mia më të largëta, s'do e kisha menduar këtë, por që... S'jam për operacion, the. Okej, nëse thua ti ndoshta duhet jetë e vërtet. Uroj që të bësh më mirë. Faleminderit. Mos harroj për këtë periudhë, këtë një javë sa ke ditë pushimi. Nuk do marrësht rogë. Zdo paguen? Ja, nuk do paguesh. Po nësë të cilë raportin? Ka marruar të cilë raportin? Po, nëse të cilë raportin, atëherë do marrësht 50% të pagesës. Po, gjusë majtë keqës. Kuptam. Kush e mendon të do më thënë që edhe Emiliano kishtë një anë njërzore që prekej? Këta kimi mlatë që i këshu tabitur, do thoja. Gati! Ti përpall, Edi! O, kri, ku i kam? I ke nga ana, atyri unë, në kujtes! Kujtes se po t'jen drejt! Dola jashtë! Po daru! Vët pakshim, Sa se pash! Në fund pare, të ka jo. Të cej, për t'pi. Ku jam? Atë kaba! Gjitë se po t'jen vali këtu! Ku është? Karma! Lëre, se e kja atë në fund fajnë të cepja për shpi. Po edhe tjetra? Hajde, ty me një, ty me një! Ej! Kujte e se kaj, kujte! Vrinja! Britan! Britan! A do ti me për qësë kemë të trupo? Do, kapi, kapi këtë! Bine, animali, e ti të nuk, e të nuk! Hajde, bali! Ku është? Sve! Kus mbjojti?
Loja u bën shumë e fort. Këtë lojë fituan ata, u bëm 1-1. Madhe mirë. Kapa Alionin edhe gjujta në distancë shumë të ofër. Sa do që jem të i kërku folje, nuk o kam nërvesh, ama po mdoke që u bom nërvëz ma shumë sa atëherë kër jakum rejtë të dashërën edhe jakum pik pa hiri bluzën. Wow! Bran, stop! A ty e ke masën? Po sta hum kush masken o vlaj, sta hum kush masken o. Po sta hum kush masken o burë. Jemi loj... Jo, e vrava shumë. Dorën gjithë? Për zotin më trembe edhe ndodhe... Iko, do, mos më rjafër tani, bëthe, mos më rjafër tani. Mos më rjafër, ka mundësi mos më një tafër. Që të? Mos më rjafër, bëthem, kash, bëthem, kash! Që të? Kash, bëthem! Mos më një tafër, thash, kash, hec! Nërma që do në zefem se isha shumë afër dhe nuk lejohet të gjuj se e dëmton tjetrin ashtu, si që u dëmtova. Nuk e di të ka marrë rria, pa jo të kam sjell një pizzë. Po, me thënë drejtën... Kam sjell ca fruta, banane... Në... Rrush. Rrush i omëll. Super. Për marak. Ka të arxovë t'i pajtë, në falim dirit. Kjo... Komposo që është... është më është bo... Komposo... Ja, vendosit. Që t'lejme edhe pizzën. Kështu... Të që? Dhalë është? Po, kjo është dhalë. Këtë prejkë në tela me këtë. Tani, unë e konsumoj shumë dhalën. Dhalët dhe të bëjë shumë mirë për kosket. Po, po. Të të bëjë jashtë mazë mirë. Po, pije këshu me fund. Na, me fund? Po, sepse ndikon direkt. Që ti marit direkt, do. Po, ndikon shumë. Këtë këtu kos, pastaj, këtë lëngë frutash, këtë një kruasan, me diqka. Super, shumë plim dhe. Mirë. Më informo për çdo gjë, Gzim. Po, po, informo për çdo gjë, uroj takimin e radhës me mjekun, ta kesh pozitiv. Shumë faleminderit. Mos të shkosh në fik. Ai ti faleminderit shumë që erdhe. Ajo, s'ka. Se është gjë e mirë kur na kujtojnë. Është gjë më normale që duhet bëj një person apo jo. Mirë, po të lë, ndoshta të kam marrë vrija se është edhe vak dreke. Okej. Unë duhet të largohem. Pun të mbar edhe ti. Gjithashtu. Gjithashtu, pun të marrë me këto. E, pa, pa. Së falinderit. Gjithë mirë. Në pasë, si më kalohë shë mirë. Në, kujtja merë dhe mendja. Me zorë përprisja që ti këte Emiliano, sepse e ke përstusha të situatën kur vinë miqë të shpia, cilin gjëra, dhe ti me zorë pretë që ti këna ta, që të shikosh që gjëra shkanë cilë, pasaj dhe të fillosh tash aty. Ishim letë më mërangu, edhe më në fund karaoke night, natën që prisim e padurim. Pse mo, a vetëm Vali ditë këndoj? I ke të sientas, mujer, solamente conmigo. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Quiero apagar en tus labios la sed de mi alma. Aman, aman, kush e dha mikrofonin kësaj? Të gjithë po knaqeshin, po Gzimi ishte në shtëpi, që duhet të knaqemi gjithë bashkë. Shkova ta marr dhe ta sjell aty që të bëhet pjesë. Okej.
Kush më gardh mu, kush shpejt, këngën ton! I'm on the creeper, watch as I dive in, underneath the ground. Break through the surface, where they can hurt us, we're far from the shallow now. In the shadows, I'm not alone. Nuk e di, domethënë, po më duken shumë bajatës, shumë jo kreativ. Kanë që ditën e parë me këtë këngë. Ndrojnë atë drejt këngës në atë çmenët. It's my life, it's now or never, but I ain't gonna live forever, I just wanna live one life, it's my life, my heart is like an open highway, like Frankie said I did it my way, I just wanna live one life. Pas ka shumë ditëve pa dal nga shtëpia dhe pa u marrë me diçka interesante, gjithë kjo natë, gjithë kjo atmosfera e bukur më duhej, sepse më ndihmoi që të hesh ato mendimet e këqija dhe të marr atë dozën e adrenalinës. E di pse është mirë me pikë. Merrni rroba dhe largoni nga lokali. Kam nevojë për komplimente, e di që jam i mirë. Se zgërdhai. Je i dobët, Lindi, je i dobët. Pranoje. Hajde. Zemi lindit ta domethënë. Çfarë është kjo që prek? Merë atë leckën. Merë leckën dhe llape. Po, e kam fjalën fshije, s'ka llape. Po, është për namë llape ti s'ka llape. Fshije, pra, fshije, pra. Nuk e fshin. Po, ma unë nuk e fshi. Ti nuk e fshin? Po, ma unë se fshin. E ke seriozisht për ta, ha? Shkoj vetë, llape një herë ti pastaj pas dorë të dhëm. Ti pis kafe? Ke dhimbje? Alen, po. E, do ma bëni edhe mua një kafe të lutem. Po. Po. Pse i flet keqën? Jo, më nuk i flet kash, nuk i flet keqë. Pa dashi, më iku, pak, nuk zëshë të isim lapë, thjesht, me leskëm shije. Kënë sosh flasër si gjithë tjerët, atër okay, të më falë, më falë. Lindi. Të lutem më falë. Lindi. Më falë, të lutem më falë, me leckën tani, dhe pshije tavolinë. Ta shije bërë. Lindi doje kafe? Ti më të kafe. Na, nuk e pina te, jo, për lijes, është këshu, ka ka frikë se bëhet tavë. Po pra? Po pra, po, nuk i pi, nuk i pi se qel besher pastaj. E do me një sheqer apo dy sheqer? Si e pi? Nuk e pi në te, jo Gjoj, si e je pa te ati? E nisëm ditëm fix atje ku e lame dhe dje. Shop, ca për të gjithë. Mina gjerë që spina si po pra? Alkohol, as i gjo... Kush po flet, water lemoni po flet. Pak në ditë kërcej. Po flet water lemon. Kokën si water lemon e ke bërë. Po, ti e ke lare lara. Po pra? Ti gjys kafe, gjys blonde, gjys zez. Po flet kokë shalqiri. Unë të pak të në ditës lasë. Po, zotë i me po sot ti? Êshtë e fata, jo. Lire, li të aktivizohet pak. Mi duha vetë të jagë. Po, kur bërë dhe kjo kokë shalqiri si djali shkathët, ma? Duha për shumë vjetë? E di, u bëvshë edhe 100. Rofës edhe ti. Pastaj, pse pim shosë shumë, dhe di? Një vit i mbarë, 2000 zeta. Jo, të pim pushkin. Se kënë të pimë akë atë? E di pse është e mirë me pikës, nuk e ndjem farë që po të zarë. Merë një nesë të një fshirë atë, se ipe më këmë. Do të ndroj këtë menagjerët e si kur të jetë gjë e fundit që bëjnë në këtë botë. Hapi parë është të sabotojnë. Limo, beti parë. Ore!
Qa seriositit që të karakterizon? Olin, qa seriositit? Duhet menaxhuke situatë, sepse njerëzit po shofin. O, unë s'punoj do të kështu, në qovë se ti që je menaxher nuk je serios. A s'punon, për i parlerë punë. Nuk punoj do të kështu, thash, nuk do të kështu. E, po në qovë se nuk do të punoj kështu, ti jesh lerë punë. Jo, ti jesh dua seriositet. Mund të alësh punës ti, e ti nuk më mba me zorë të askush. Unë aq dua. Me zorë nuk më mba askush. A të më se thujti se kam kontratën? Po, pra, të kontrata nuk shkuan me zorë. Të kontrata nuk thot asë si menaxheri do vidë që jeshe aty të talet. Po, pra, pandaj, pandaj, a ti që s'ka klient? A ti që s'ka klient? E di se që jeshtë ti talet, ti, të kanë parë ty të talet me stafin, kanë parë ty që ti ke thënë vidhë misra ditë qiti aty, kanë parë që i thua saj tunë të bythët, kjo është mënyra se si punojmë ne këtu. Po, pra. Kaq. Sepse dua unë, sepse më do të trapi, se jam një lirë, pandaj, e këto të zimi këto, ja. Në qëfë se nuk duan të punojnë, është shumë e thjeshtë, merë një roba dhe largoni nga lokali. Të lumë, kri. E, di vetë punën ti, mos ka në vetë në fështë. Të lumë, kri, kështu vazhdo, kri, bravo. Të lumë. Të lumë. Ashtu. Për shëndegje, me në gjithë si je. Êshtë gjunafë, se jam një vetë. Mirë, hiq, jam, punë. Si për ditë. Hiq. Është gjithë që ka situatë është në regu? Po, po shofë që së jam të gjithë. Dy sa po u largonë, sepse u vjen të era shumë. Filluam me koktele, me pire, dhe i thash, ikni. Dhe më thonë, qofë se doni të punoni si duhet, qofë se doni të jeni korekt në punë, mos pini. Së më të gjuan, së më varën, dhe thash, get the fuck out, thash. Thash. Po, mendoj se është okej okay, kjo sjellje? Në fakt, mendoj që është shumë okej, okay, sepse puna është punë. Dekord, dekord. Qef jesh qef? Jo, dekord. Apo se kam... Po, edhe të mbash lokalin, vetëm e dy punëtorë nuk është normal. Plus edhe unë. Po mirë, dekord, po duhet jetë stafi kompletuar. Po stafi duhet jetë i regullë, në fakt. Duhet jetë të regulluar të gjithë. Sigurisht, po mundohu gjej formën, dhe dhe që ti sjellësh në fije. Më kupton? Tjetër. Do të gjej formën e komunikimit me ata. Tjetër. Që ti ti bindesh, domethënë që shikoj, jemi në ambient pune, nuk jemi në... Pra? Jemi në gallata. I shpjegova Emilianës se i largova ato dy. Më mirë pak edhe sakt, se sa shumë edhe lumë. Unë sugjeroj që ti trazësh. Ti trazësh sepse nuk më pëlqen kjo lloj energjie që ashtu. Ke drejt. Dakor? Dakor. Do i thras. Thritë dhe mbaj një komunikim që edhe këta të kuptojnë. Pa tjera. Do bindi me lloj mënyre që duhet kuptojnë që janë punë. Duhet bëjnë sjellje. Si që të konë. Me janë e ka shumë thjesht flasin teori, po kurje këtu është shumë ndryshe. Më kupton, Lem. Kështu që gjej formën mënyrën të një sili dhe dy të tjerët kush është pjesë e punës. Pa tjerët, dhe i thras. Edhe komunikohet këtë gjëra. Pa. Mirë? Ha, okay. Me qëse, mos mërzim. Jo, as pak. Pas bisedes me Emilianus, vendoset që t'i thras të dy edhe njëherë, që t'ju jatë një shansë tjetra. Djema! O, djali. Si jeni, mund t'flasim? Hajde, duhet diskutojmë. Si dush, diskutojmë. Diskutojmë është fjali madhe se... Po pra, duhet diskutojmë tani, ullonim. A mund të ndrojmë njëherë ose... Ska në cikë, mazda. Ska më ndër mund të mbaj këtë të zërë. Meri, kështë si i Meri, aj. Atëherë. Tani. Në pra fojtë. Si është puna, pa, hajtë. Si është puna, ti nuk i të komunikosh. Okay. Nuk i të komunikosh, të flasësh. Ti nuk i unë të pytë, thash, dhe bëj një pytje, dojmë me pytë për kafen. Ti the pas taj. Si si për ti e për të boka e gjozin këtu, edhe për klientat kur vinë, të pa dhe buri huj. Të kanë gjuhë njerëzit në rrugë duke thënë saj tunë të pyllë që të shesë është misat. Kusë po fletë për kare gjozin e Steve, ja? Unë e bëj kare gjozin kër jam jashtë pune, kër vi këtu për i shefin tim. Po pra e këmë ba. Po, në rarë punës unë jam normal. Po bre, a, shumë normal. Ka një du të thënë që e ke bëk të të keqe, e ke bëk të të keqe, kur kam qenë unë s'ka thë njëri. Po pra, atë që e kam thënë, oke, në base, mu të kem të pruar. E ke të pruar. E di. Por gjithashtu pranoj që edhe ti ke të pruar matë pijen. Me punën e pijes. Oj ti, ata kam bë punën regullon ty. Stevi. Me punën e kam bë regull, ato që kam pas për dom banak e kam bë. Really? Seriozisht e ke? Really? Unë po shkët ndrojmë njëherë. Super as i vali tani, po flas i vali. Një sekundë se po. Një sekundë, pëtë pak. Oke, shko ndrohu dhe pastaj do vini prap punë, do nisim nga para. S'kam se vinë punë, se do kem bluzën. Du t'jeni tregu, shumë punë të uatë, dhe jini shumë të merë në punë, punën dhe boni si duhet, e në shikoni këtu. Në basë punë, dhe shkojmë, dhe pëjmë, dhe hamë, ki qife t'i bëjmë.
A kuptuam. Sa të mbaroj orari? Më ikon nga kujtesa pjesa që unë kam thënë dhe ty, hajde bëjmë qef bashkë. Po unë në punë nuk perë në punë. A më s'ka kuptim? Po nuk ka kuptim. Nuk ka kuptim. Po parë thasë serios. Nuk të ajus gjithë kohën ka e gjozë, au ju bërtet të ulerët, kërcen me klientët, qasë bëndë të më thënë si cirk, dhe unë thjesht pia alkohol. Kush është gjëja më dëmshme që mund të vinë nga alkoholi? Falja, kërkesa për falje, pranohet për këtë herë, po shpesoj tjetë hera fundit, edhe që tjetë serios. Edhe unë gjitha shumë shpesoj tjetë hera fundit. Që kërkon falje ti? Ki? Po pra ashtu, si të dua shtimi, re. Me men në kokë. Si të dush duje, dhe. Hajde, lënë pim pak lënë serinë. Vashdo Stevi, asa i mejre je. E shof që Stevi pas ka ndalë më njën, me që deri në fund lojën e ti. Kam nëjë për komplimente, e di që jam i mirë. E di që jam i mirë. S'kam faj unë. Po nuk kam faj unë tani që ti mendon se unë jam gjithmonë karagjos. Po karagjos nduket asa i mirë jetin. Po kush po flet për karagjos, po ta thash Stevi, e ke pa veten? A e ke pa veten pas qyrës Stevi si duhesh? Po në shtëpi. Domethënë në kamër nuk je karagjos Stevi. Po ti në punë, në punë nuk kam punën siç duhet. Stevi, Stevi. Ajoj, ajoj. Spi. Ajoj, ajoj, Stevi, Stevi. O Stevi, Stevi. Spi, ja, ja, kjo. Ky është menaxheri i kërkesa që ti kërkove falje. Ta pranova, të kam falur, po unë punë nuk them këtu se ti, ti nuk di të komunikosh. Nuk kaq. Hapet atë gjuhën shqipe se do duhet. Po pra, kush ka gjetë fole për shqipën? Dica, harroje fare atë që thash, nuk do kthehem punë. Do të kthehem fare se duhet. S'na duhet dhe bunë nuk na duhet. Mirë më bërë. Be, nuk imitohet teatri më si. Nuk imitohet teatri. Prina do imitohet? Si të vese, edhe në fillim... Taj ka që të më thusim mu për karagjës, që loku shpullim për karagjës, për gjithë ditë për të ka... Bëtëm këpë, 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 që... Farla për shpullim. Ti ke një orë që fletë me fjallë pista mërbur. Unë kam një orë që fletë me fjallë. Jo trapi ke 3 orë që fletë aty. Avash, avash. Ata shitu avash, avash, ti se deri aty ti po flisje. Aja të më lu. Na tregosh ti neve. Ik. Po pa po. Lindi kishte gjithë ditën që fliste fjalë pista e tash e po gjykon Steven. Nuk merr vesh përfundimisht. Puna është punë. Puna është punë, po ti ke çfarë kur po shihat edhe Pirsi, Pirsi ka fitë lidhje. Jemi au në tek. Po kupton, më shumë ke shkuar ti më ku ka shkuar ke dinjë. Jo, po ku ka shkuar ke dinjë, ku ke gjetur ti fulin. Ani bëj tani fulin. Se komplet ignorant. Ja, është komplet sa vetën e ka vetëm të pyet. Se jete debil. Se jete debil, ja kupton. Se jete debil. Nuk punoj zgjerdhën. Po ja shpaj ti. Yes. Yes ti që. Hajde mërshën ti. Pik. Nuk durova dot, u çova dhon një bashkova grupit. Ti je jashtë me ne tani. Po futë mëna, pse do flasim dy. Jo, mi punën e kemi lënë, kemi drejt për tu lokal për ty çan dumë. Jo, po pse ti të japim çe fatit kur vim Milano të gjej vetëm Alionin, ku janë të tjerët? Çe fat tani, kanë se nuk janë të kënaqur me këtë menaxher. Ti s'futesh më aty mëna, po futet do flasim ndryshe. Dhe ja pra se si bëhet një kaos dhe një sabotim. Joe ikon nga puna, unë ikam nga puna, Kria ikon nga puna. Kur vjen Milano, do jetë vetëm Lindi. Lindi. Po. Mi thirr pak të tjerë. Të gjithë. Po, okay. Kush është larguar? Po ju thret menaxheri. Menaxheri vërtet? Po, ai vërteti, sepse un jam fals. Po. E pse u do menaxher? Un jam falsi. Të shohim tani se ç'mendim ka menaxheri vërtet për këtë gjë. Si vjen se si? Kri. Ç'a po ndodh? Po ndodh ajo që kush do të flasë për ju, që mos krijoni kush do më japë shpjegim. Ta japun. Okay. Unë mendoj që ka filluar që nga pjesa misrave a dita që na thot vidhni misra shitjeni. Fillem Stevens. Jo atëherë, çfarë po ndodh? Jo, që aty kanë filluar problemet, se problemet nuk nisin. Vim ne në punë dhe intereson kjo tani. Okej, sot tani. Kjo tani s'ka komunikim. Fjalët e lodhin pafund. Si? Fjalët e tepërta të lodhin pafund dhe këtu kemi ardhur për të punuar. Momentin që dikush që është mbi ne bën karagjozin dhe deri diku tall bythën, se duhet bëjmë në punën normale. Kto po i bën Lindi e thua? Po. Jo, kto po i bën Lindi thua, kto po i bën Lindi. Mua më tha, jo fshije tavolinën, po shko llapet tavolinën. Edhe po, edhe me fjalë të pista që janë përshtatshme për punë. Po, shumë. Në momentin që vjen një klient. Ma ato ka gjizliqet water water kod, ku vjen klienti shkoj i kapin qafa ato aty. I afrohet e veshë i gërthet. Kapet në pjesën tonë të pamjes së jashtme. Ju nuk vini asnjë lloj gabimi, vetëm Lindi ka. Jo, cili ka gabimet e veta, po që nëse ai. E di ku fillon gabimin? Isha te kafja, i thash, mund të bëj një pyetje, se ishte gjë pa qartë. Pastaj tha se s'kam kohë tani. Në kohë ai për çfarë ashtu ai është që të na të ketë një lloj discipline, të komunikojë me ne, ta bëjmë ne punën si duhet dhe të na korrigjojë gabimin që kemi, ndërsa ai një gabim që
Kimi, ne, do e kaloj të pamja, jo t'i rri këshu, jo t'i rrin ashtu. O, Emiliano, shko sjeroj pak lindin t'lutem. Si që jeni ju punëtore dhe i është punëtore, apo jo? Si që edhe ju keni mërzit, pra, pavërsi ati t'i është dhe në roli menager, për dirë sa unë si jam këtu, apo asistent menager, ka një farë reputacioni, pra, pa. Ka një... Duhet t'atë gjoni. Një reputacion që nuk dita shfridzoj. Po jo t'shaj si kafsh. Po pra, kjo është pyetje që unë po bëj, a ka ndonjë shqetësim lindi, a ka... I ka ndodhur në një diçka në vijim më përpare që... Unë nuk e di, apo ju e dini dhe... Apo është pikë pyetje. Me sa dim ne jo. Jo. Në fakt, asë nuk e di dhe... Asë nuk është se më intereson. Po e merë këtë problemi atit, ne këtu jemi këtu. Mendon se të bësh edhe ti mund të kesh shumë probleme, nuk do vish tani këtu edhe të na flasësh në harbut. Sigurisht. Mirë. Unë do bëj një bisedë me Lindin tani. Që ju lutem, ti pse nuk e ke bluzën? Se u stresova shumë nga gjitha këto që po ndodhin këtu dhe thjesht ika. Mirë, lutem vishë bluzën edhe qëndrojmë pak këtë punë, sa të mbaroj një bisedë me Lindin. Dakor? Më modesht i thoja Emilianës diçka që asnjë nuk e tha, që gjithë po pinin alkohol dhe Lindi po i thonte që mos pini. Është edhe diçka se po dëgohet, domethënë që po flisin, po nëse domethënë mund të vinë prapë gjithë ose ta flas vetëm me ty. Okej. Okay. Është edhe ideja që tani Steve me Joey fillon e pina, kupto? Steve dhe Joey. Po, edhe unë, Bilas. Sigurisht, pra, dhe unë i bëre një pyetje, se ju jeni pa faj, jeni pa gabim fare. Pra, në edhe këtë pjesë nuk e përmendëm fare, domethënë. Okej, okay, unë piva, po që edhe punën po e bëj. Po tani jo të pish edhe të bosh llafe edhe prapë të ngjesh fajin lindin kur ai thotë bën mos pi, mos pi. Pastaj normalisht do sarohet edhe do vit thotë jo ti e kshu e ti ashtu se është nerva ka. Qartë. Ka gjësha me thonë, domethënë. E morën komplet nga ana vet. Mirë, të lutem kërkoj prej teje domethënë që nga momenti tani në vazhdim alkool absolutisht jo. Normalisht, e kuptoj, thjesht një lojë hera parë dhe fundit, po që mos alem jashtë të pjesë, e kuptoj. E kuptoj. Kaq. Në qoftë se Steveni është aty, ti je i pari banakut, Steveni është ndihmë, sa ku ta di unë, e bëni ju punën si dini ju, ndani ato detyrat. Po. Por alkohol as kujt më. Normal. Faleminderit. Rafsh. Faj që u përnova, po... Ska, vjen? Diskutova pak me staffin tjetë. Grupi ishin shumë mërzitur me të. Ishin pak të agravuar. E di që pytje i bërë Lindi? Pa. I bërë një pytje... Lindi gjatë periudës... Jo sa startuat punën, më përpara. Ka pasur një problem, ka pasur një mërzitje. Ka qenë i shqesuar për diçka, ka qenë me gjendje humori të keqe, sepse do s'do këto ndikojnë shumë Lindin. Këto ndikojnë në punën. Unë do një hall? Po jo, më që halli kam unë. Halli im i vetëm është me ata. Ti, si menaxher, të largosh gjithë stafin edhe të marrësh përsipër, të shërbesh, të bësh menaxherin, kamarier, banakier, unë nuk e toleroj fare këtë. Nuk është fare serioze, Lindi. E kupton se që ka ndodhur gjithë kse kohë sa ke qëndi menager? Ha? Ha. Njëri thyën këmbën. Në ty kapem për flokush i bjet të fikt aty. Lafe debate, të tjerë të pinë alkohol në orar të punës. Ajo ram jetë fikës, nuk kam qenë unë menager, por e kuptoj se ku do të dalësh. Pse me ndonë, Lindi? Më thy diçka, sepse po flasë vedëm unë edhe nuk po reagon, apo... Qofte edhe ndërhymër, burë. Hajde më thua, Emilian, ti e ke shumë gabim. Jo, në fakt, ke drejt. Në basi i kam të luar edhe unë një qikë më shumë. Sepse në fillim, dhe me thënë, kam qenë shumë më i dashur. Ose më i afërt kam qenë me pjesën, me pjesën tjetër. Me pjesën tjetër. Po. Dhe pas taj, kur i të luron shumë, a kupton, më zënë dalin, dhe me thënë, dalin nga veqja. Pra nënë si gabim, dhe që... Po, pra, dhe me thënë, është fajim. Në fillim, po i mbaja shumë afër, edhe ndoshta ky ka qenë gabimi im, sepse tani fillon të mos më respektonin më. Ke ndonjë shqetësim Olindi që ti duhet më thuash mua? A ke ndonjë problem në diçka? S'ka. Ka disa herë që unë të shoh domethënë pak tallakadër. Nuk e di.
Domethënë jo Lindi që ju caktua detyrën në fillim, Lindi je menaxher, kishte një farë seriozitete, ishte pak strikt deri diku. Domethënë funksionoi shumë mirë. Unë nuk e di se çfarë ndodh me gjithë Cecilin për jush. U thuhet një diçka, e nisni jashtëmase shumë mirë, pastaj dështoni. Po s'ke si sillesh ndryshe për shkak se nuk është se unë, domethënë thonë që unë jam karagjoz, po kur e bën ai vetë karagjozin, sepse pyetën vetëm si jam unë, pa nuk e pyetë se çfarë po bëni ata në rol punës, domethënë. Po i morë ata. I morë përveç ata po pinin alkool. Si mundesh ti ti lejosh unë erdha herën e kaluar, i pash me alkool. Vi këtë radh i shoh me alkool prap. Nuk i pash me sy, por e mora vesh që kishin konsumuar alkool. Po pra, pse është një diçka që unë ty ta thash dhe ti e bëre gabim prap. Ua kam thënë edhe unë, se prandaj thash, nëse pini alkool, thash ti thjesht do të ngjesh nga puna, thash, o do e bëj vetë ose do të gjej punëtor ti. Po pse? Do gjej punëtor ti. Po pse? Jo, ç'a punëtor është tjerë? Hajde ma thuaj ti mua. Po do gjej. Ç'a tjetër? Vetëm do gjej, thjesht këta largohen. I hoqe. Kush do jetë punëtor tjetër? Hajde ma thuaj. Nuk e di. Si nuk e di? Por derisa ti thua, do ti heq, e ke një plan B apo jo? Ha. Ai kam. Po pra, nuk mund të heqësh planin A pa patur një plan B Lindi. Normal. Këtu ka drejt në fakt, se kisha menduar edhe gjatë. Edhe sinqerisht jam i zhgënjur totalisht nga këtu. Ndryshe nga pjesa tjetër. Ndryshe nga pjesa tjetër po them. Thash Lindi duhet jetë. Lindi duhet jetë sepse ka këto virtyte që mund t'i thash që në fillim. Nuk është nevojë ti përsëris. Se duket sikur po të bëj lajka e tjerë tjetër. Ti çe dove? Rëshkite, devijove. Nuk e mendoja domethënë që ti ishe kaq i dobët edhe ti. Nuk është puna se jam. Je i dobët Lindi, je i dobët. Pranoje sepse do të ndihmoj. Po je i dobët pra Lindi. Okej, atë di, jam mund të them. Po. Për punën nuk jam i dobët se pra mund ta bëj edhe vetë. Je i dobët në menaxhim. Ti nuk mundesh të bindesh dot stafin punëtorët e tu. Një bari që nuk di të mbaj delet e tij, nuk është bari. E kupton? Nuk e di se ç'o t'i ktheja përgjigje, por më kishte vënë me shpatullë mbas murin. Lindi mos sa zgjas nuk mendoj se mund të jesh. Okay. Je jashtë loje për mua. Ajo që doja të thoja është se nuk është se pori domethënë me zor këtu, a kupton? E kam fjalën që kur të duash mund të më heqësh qafën. No, për mua je i pushuar. E di. Dhe është shumë okay për mua. Domethënë e prisje këtë, mezi prisje që ta lije punën menaxher llokut. Jo, në fakt thjesht nuk ose e vras më një shumë, sepse jam. Është se shpejt heq dorë. Nuk heq dorën. Po heq dorë shumë shpejt. Nuk heq dorë, po thjesht po heq dorën nga këtu. Se s'u do vazhdoj prapë punën. Se un pa punë nuk ri. Sigurisht do vazhdosh. Po un jam hoqë dorë shumë shpejt nga menaxher llokut. Hoqë shumë shpejt dorë nga menaxher llokut. Un prapë do vazhdoj, un do gjej punë tjetër. Do punoj, sepse ashtu un jam. Këtë po ta them, dhe më thonë që mund bije 1000 herë dhe prap pringrije. Mirë, Lindi, ke nevojë të qetësohesh shumë, je i ngarkuar, ke streset brëndshme, unë nuk e di nga të vinë këto, ndoshta halle probleme familjare, apo gjërat të tjera. Jo, më beso, e ke një diçka. E ke një diçka, sepse ka të ditë që unë të shofë, Lindi. Ka të ditë që nuk shofë në humor të mirë. Nise, është gjë e jodja personale, unë jam shumë i aftë të kuptoj dhe të njoh. Një diçka ty të shqetëson. Përgjithsesi të lutem bëj pushim dhe riktheu në pozicionin siç janë të tjerët. Ndërkohë okay. Unë do mendoj një menaxher tjetër. Okej. Okej. Faleminderit shumë për kaq. Faleminderit gjithashtu. Po e gjit bëj pak plazh tani. Do të vëni jam i lirë. Mund ta bësh. Okej. Okay. Kaq e kishte edhe aventura ime si menaxher. Hajde boje pra.